Lidhemi me Beogradin, atje ku ndodhet gazetaria e CNN Fiorella Beleshi, e cila do të informoj për takimin më të fundit të kryeministit Rama, pikrisht në Turin, në kuadër të procesit të Berlinit. Përshëndes Fiorella, duket se ka përfunduar për para kohë konferenca për shtyp në Beograd, ndoshta mund ta themi edhe me tensione, pikrisht në Beograd që ishte edhe ndalesa e fundit në Turin e kryeministit Rama për procesin e Berlinit. Çfarë u bë shkak për tensionin, nëse mund të themi kështu? Ndalesa e fundit andi përsa e përket turit balkanik të kryeministit të Shqipërisë, por dhe takimi i parë, 8-8 mes kryeministit Rama dhe presidentit serb Aleksandar Vučić, nga tensionet në veri të Kosovës dhe pengmarrjes së tre policëve të Kosovës që më pas liruan nga autoritetet serbe. Një konferencë ku të dy liderët, si kryeministi i Shqipërisë gjithashtu dhe presidenti serb, u treguan të kujdesshëm në deklaratat e tyre. Një konferencë dhe deklarata pa batuta, si që me mësuar të paktën edhe këto dy ditë nga ana e kryeministit Rama, drejtuar kryeministit Kurti, apo të gjithë situatës në rajon, përballë dhe në krah të Aleksandar Vučić, zoti Rama u tregua kujdesshëm, ashtu si edhe presidenti serb, kur kujtoi që gjatë gjithë ditës së sotme dhe ai nuk ka qenë në Beograd, por ka patur takime me lider të tjerë të Evropës në Vienë, por nga ana përsa e përket Kosovës ka qenë kryefjala, pavarësisht se nga ana e presidentit Aleksandar Vučić u kërkua gazetarëve që të mos pyete si zoti Rama dhe ai për Kosovën, pasi nuk mund të flasin në sy të njëri tjetrit për Kosovën dhe për çështjen e Kosovës, pasi ndajnë pikpamje dhe qëndrime të ndryshme. Zoti Vučić ka kërkuar që përsa e përket të zgjidhjes e dialogut, a e di shumë mirë, i drejtua zotit Rama, të gjitha çështjet që duhet nga adresohen, si pas ti, dy nga tre pikat të cilat janë parashtruar për t'i zgjidhur, i ka plotësuar Serbia dhe tashmë është rradha e Kosovës dhe kishte fjallën pikërish për të rrëheqjen e kryetarëve të komunave të zgjidhur nga ana në veri të Kosovës, duke kërkuar që të tërheqë Kosova kryetarët të zgjidhur dhe më pas të filloj Serbia të veproj. Por nga ona zotit Rama u kërkua si nga Serbia, duke përmendur dhe Kosovën, që palët nuk duhet të lënë më njanë situatën e veri dhe nuk duhet të amarin letë, pasi mund të përshkallëzohet dhe mund të qojnë një situatë të rrezikshme, madje duke përmendur sërish edhe Donbasin Ballkanik, si që e ka përmendur edhe nga Tirana. Por për më shumë njoftoj që të ndiqni edhe mesazhe që u dërguan nga ana presidentit Aleksandar Vučić dhe kryeministit Rama, ku në fund të konferencës për shtyp, zoti Vučić i tregoi zotit Rama përsa e përket draftit që ka propozuar vetë kryeministri i Shqipërisë, dhe ja ka dorëzuar kumbarëve, siç e quan zoti Rama, të Francës, Gjermanisë, që të paktën ta lexojnë. Zoti Vučić deklaroi që ne në Serbi kumbarët i zgjidhin vetë dhe nuk marrim ato kumbarë që na imponohen për të marrë vendime. Do doja të ndalesha edhe pak tu, Fiorella, do të, ashtu si që thatë dhe ju ditën e djeshme, do të vazhdoj normalisht darka mes dy liderve, ashtu si që ishte në agenda, apo? Po, më njerë pas konferences për shtyp, të dy liderët janë drejtuar darkës tashme për të diskutuar pikërisht të gjitha qytet të cilat nuk i ndajnë që ndrime të njëjta, dhe pikërisht bëhet fjalë për Kosovën apo për draftin propozuar nga ana e zotit Rama, por dhe për Ballkanin e Hapur, pasi presidenti Aleksandar Vučić deklaroi se ja kanë bërë të qartë zotit Rama cili është ndrimi im për Ballkanin e Hapur, dhe në vijim do të kemi edhe takime për sa i përket të gjitha atyre marrëveshjeve të cilat janë firmosur më parë, duke mos dhënë për mediat e një deklaratë decisive se nëse për Serbinë e ka kryer misionin Open Balkan apo do të vijojë, pasi kujtojmë që Serbia është pikërisht një nga vendet iniciuese dhe një nga aktorët që ka turmetuar shumë të paktën në rajon Open Balkan. Dhe tashmë zoti Rama së bashku me zotin Vučić po diskutojnë edhe një ambient ndoshta më të relaksuar se sa takimi 8-8 edhe me delegacionet dhe në konferencë për shtyp, për se si do të vijojë situata në rajon dhe nëse zoti Vučić do të marrë parasysh të gjitha parashtrimet apo këshillat nga ana e kryeministit të Shqipërisë. Por si në Prishtinë duhet të themi ande, ashtu dhe në Serbi, të gjithë roli që donte zoti Rama të merrte për të kryer në këtë tur rajonal, me sa duket nuk i ka shkuar ashtu siç duket, pasi
edhe në konferencë duke tensioni mes dy liderve, jo vetëm në kujdesin gjatë fjalimeve, por edhe në gjuhën e trupit, pasi ndryshe kur jemi mësuar në takimet e Open Balkan, apo në takimet e tjera kur Zoti Rama dhe Zoti Vuç kanë qenë në krah të njëri tjetrit, nuk kanë munguar edhe buzëqeshjet edhe shprehjet e tyre dashamirëse ndaj njëri tjetrit, por në këtë radhë situata ishte më ndryshe ndoshta edhe për shkak të deklaratave të bërë nga ana e kryeministrit Rama kundrejt Aleksandër Vuçit për deri në vendosjen e marrëdhënieve të akuta mes njëri dhe tjetrit, por mbetet për të parë nëse pas darkës diçka do të relaksohet dhe situata mund të ndryshohet mes Shqipërisë dhe Serbisë, pavarësisht se Aleksandër Vuçi deklaroi që procesi i Berlinit do të marrë pjesë ashtu siç ka marrë të gjitha takimet e tjera, jo vetëm në Open Balkan, por në çdo takim deklaroi ai ka marrë pjesë, madje duke referuar edhe Kosovës, kur tha që unë jam ulur që nga presidenti Hashim tha gjithashtu edhe me kryeministët e tjerë të Kosovës dhe me Albin Kurtin, por madje me Albin Kurtin kishte një ironi duke deklaruar një ironi si me zotin Kurti, por edhe me zotin Rama kur u pyet presidenti serb se kur do të takoni dhe kur do ulesh me Albin Kurtin, ai deklaroi që nuk di se kur do ulen, pasi nuk di edhe njerëzit që ka më afër se kur do takojnë atë. Qartë, ndërkohë dita e dytë e turit në kuadrin e procesit të Berlinit për kryeministin shqiptar ka qenë shumë e ngjeshur. Fillimisht përpara se të vinte në Beograd, ai u ndal si në Sarajevo, ashtu edhe në Podgoricë të Malit Zi. Cilat ishin mesazhet që përcollën pikërisht liderët e vendeve respektive? Edhe në Sarajevo, gjithashtu edhe në Podgoricë, duhet themi që kryefjala ishte Kosova. Në Sarajevo kërkua që të ratifikoi parlamenti marrëveshjet që ka firmosur Bosnia për sa i përket lëvizjes së lirë me kartë e identitetit të qytetarëve të Kosovës, se pavarësisht se Bosnia e ka firmosur, nuk e ka miratuar në parlament. Ndërkohë në Podgoricë, pothuajse gjithë konferenca për shtyp është fokusuar pikërisht tek Kosova, jo vetëm tek Kosova, në raport me Serbin, por dhe të Kosova dhe sjellja e kryeministrit të Prishtinës Albin Kurti ndaj Zotit Rama dhe anasjellja sjellja njëri tjetrit për shkak të mos takimit dhe për shkak të refuzimit nga ana e Kurtit për të takuar Zotin Rama, madje e në këtë konferencë ndryshe nga ajo se çfarë ndodhi darkën e sotme në Beograd, Zoti Rama ka të përçuar mesazhe Zotit Kurti për të deklaruar dhe për të treguar që nuk ka asgjë personale me të, por thjesht unë doja të aftoja dhe doja të tregoja se çfarë do të bëhet në samitin e Tiranës për procesin e Berlinit, gjithashtu edhe për të diskutuar situatën në veri të Kosovës dhe për sa i përket draftit të cilin ai ka propozuar dhe cili me ndërmjetësimin e Gjermanisë dhe Francës mund të jetë një zgjidhje sipas tij për Beogradin dhe Prishtinën.